Ne kemi paguar, është shtë vërtet, no, kemi pas... Kemi, kemi, kemi pas... Ma dhe tani është prite që mund të ndodhë dhe pagesa e ujit, prapë jo, që shka ndodhë në kalimë. Ujë, dolmi edhe aty me që jomë komision e, ekonomik, dhe ajo që e kom vërrejt, për shemull, nëse qytetari i Kosovës i pagun gjitha obligimet, dhe një piesë e qytetarëve, nuk paguin obligime, dhe qeveria është e obliguar që t'ja u pagun. A nuk është diskriminim? është diskriminim. Dhe duhe që të sjelmi barabarkisht për gjithë qytetarët e vendit. Dhe kjo, nëse tërheqim një paralele, në mes 10 milion që një 10 milion që që do t'a paguj kosti, dhe që jonë parët, atim paguzve pagu të, të qytetarë. Njëjtë, do thotë, edhe nëse një qytetari, për shemull, për ju marrë ju edhe vetën, një mujë mos me e pagu rrimen, vjen edhe banë shkyqje. Në fakt, ka qenë merit avokatit të popullit që dhe, e kanë gritë dhe, qështjen, edhe ka e ka kanë shkerë pagesën e humbjeve, jo, nga qytetarët e kanë gjujtë të kosti shtetë, e shteti e kështu më radhë. Pasë, dheri vënë e kemi pagu, na e se kemi ditë. Jo, tani, Për shemull, eksiston edhe një vendim i avokatit poplit, një vendim i gjukatës themelore, të Prishtines, dhe një akt vendim, vendim i apelit, që nuk ka të drejt, qeveria Kosovës banë shlyurin e borgjëvët të qytetarve që nuk janë pagust regullë. Dhe nëse ne kemi shkel ligjin, e kemi shkel vendimin e gjykatës, dhe tani nuk po e amnistojnë me vendim, me ligjë, 2 milion nuk i falmi qytetarët tanë, atër çka i bie kjo. Pra ndaj, nëse thun që ne duhet me i respektu ligjet, hajde po njësëm nga ligjimi i rimkembjes ekonomike në qëshor i s'ka dona fati. Mirë po, Murati po ju presin... akuzoj sot se neni ku parashien 200 milion, 200 milion, dhe më thonë, në këtë leqë të rimë këmbjes, është një nen dëshiror dhe jo se janë parat, pra janë zotu, po nuk janë bugjetu, Je. dhe a ju tha se këtë 200 milion shkeni mujtë me botë 2 miliard, sa për që ju ka nëllë dikush. Dhe pëmduke po që i mungon përvoja zotit Murati, sepse kur të miratohet bugjeti, është ligjë dhe duhet të implementohet, dhe thot që nuk ka para, ne me gjithë ato vrejti që i kemi pas, ne kemi nduar që ma shumë duhet mi undimue bizneset dhe qytetarët të Kosovës, Për por dhe jemi pas da dhe kur pare. duhet. Po parët janë në gjdo segment dhe unë mendoj që ne nuk kemë miratuar ligje që nuk mund të ketë para rjese, apo në segmente që nuk është bugjeti. Për një gjithë e kënë minatu, për murat të thëtë se nuk jo, e bugjetu. Nuk është e vërtet, dhe e tha dhe Zoti Hamza, sa dhju të drejtuë, tha ju i keni parat, po mos i shkepni dikun tjetër, por dedikoni për këtë ligjë. Dhe nëse s'ka donë a fatin që shorë, atër më të vërtetun nuk e dije se si duhet cjelen ma me qytetarët. Që farë mashtrimi ju bojmë qytetarëve dhe kush me nabesu. A da kanë paralemru një pakot e re e, ekonomike për të parë kjo, po ndalimi tek pranimi publik që e bëri sot Besnik Tahiri, duke thënë se ne si politikanës kemi kredibilitet që të kërkojmë pagesën nga qytetarët pasi kemi shkelë me dy këmë gjitha regullat në kohë pandemije. Nëse jeni, nëse tash për nuk është besniku i pari që për pranën, në kam pranu edhe diso tjerë, po i bje që politikanët janë fajtore edhe për numërën e të infektuarve, edhe për të vdekurve. Unë e si